Grisi është vetëm 9 vjeqe dhe prej 6 vitesh prindrit e saj janë divorcuar. Gjatë kësaj kohë, 9 vjeqarja nuk e ka parë më të atin. Ky i fundit nuk pranon të paguaj as pensionin ushqimor të caktuar nga gjukata, që është vetëm 10.000 lek në muaj. Nëna e Grisit, Liliana, thot se i duhet të përballet me shumë vështirësi, pasi e mitura është autike dhe kërkon trajtim të veçantë, ndërsa ajo nuk ka asnjë mundësi që ta nxjerrë të ardhurat. Gjukata ka vendosur për fëmijën që kujdestari e fëmijës jam unë, nena, një mundësinë domethënë, edhe i jati shumë dy herë në muaj me takuar, ai nuk përgjigjet për asnjë gjë, as nga shëndetësia, as për pagesën mujore, as pyet, as interesohet, s'ka interesi. Pasi është ndër dyerve të institucioneve për të marrë pagesën që i takon nga ish bashorti, Liliana është drejtuar më në fund gjukatës për të hequr ish bashortit të drejtën prindërore. Kur s'merr përgjigje për asnjë gjë, pse duhet? Ose do ta çash kurim me diku, s'ka pishapor, do të marrësh leja ti, atë nuk mund ta gjesh pas një vend. S'ka drejtë të marr vajzën për vizitë ta nxjerr jashtë për shkakun. Ky është një nga rastet më ekstreme ku papallarët krahas divorcit me bashortet, shkëputin çdo marrëdhënie dhe me fëmijët, madje nuk paguajnë as detyrimin që u takon me ligj. Kryetari i dhomës së përmbaruesve thotë se nuk është e pamundësia ekonomike shkak për të mos paguar pensionin mujor për fëmijët. Po arsyet janë, them më tepër, jam më tepër kapriça, sepse që kanë përsëritur ngjarjen që kanë ndodhur, situata që kanë ndodhur, dhe kjo ka vështirësuar që t'japin pagesat e për fëmijët e këto mikën. Sepse ekziston mentaliteti, të thon drejt që këto lekë hiper nuk mendohet që do shkojnë drejt fëmijës, po mendohet që do ikin shkojnë drejt mamës. Ndërsa psikologja Valbona Atresa flet për pasojat e kësaj marrëdhënie në psikologjinë e fëmijës. Nëse marrim parasysh aspektin psikologjik të fëmijëve, padyshim që ndikon negativisht sepse bëhet një farë krijohet një farë distance edhe në marrëdhëniet e tyre tashuese me prindin që nuk paguan pensionin ushqimor sepse fëmia percepton këtë si një moskujdes të prindërve karshi vet fëmijës dhe në fakt nuk kupton ose nuk do dhe nuk ka arsye pse duhet kuptoj këtë zemrimin që njëri prej partnerëve ka për partnerin tjetër dhe e nxjerr në këtë formë duke mos paguar detyrimin ushqimor. Fëmia percepton si një moskujdes ndaj tij. Në gjykatën e Tiranës, vetëm gjatë këtyre 8 muajve janë depozituar rreth 30 kërkesa nga baballarë, të cilët kërkojnë të ulet detyrimi që kanë për të paguar ndaj fëmijëve. Dhe në të shumtën e rasteve bëhet fjalë për prindër me të ardhurat e larta mujore, madje që kanë dhe aktivitete private.